100 milion euro taksa paguesve shqiptar dhe të donatorve të huaj janë shpenzuar vitet e fundit për të përmirësuar sistemin e furnizimit me ujë dhe të heqjes së ujrave të zeza, por dukshëm pa dhënë asnjë efekt, as në uljen e sasisë së ujit të humbur në rjet dhe as në përmirësimin e performancës së sektorit, i cili është përballur me një seri të një pasnjëshme falimentimesh, si dhe është përfshirë nga skandale të përsëritura korruptive, përfshirë arestimin së fundmi të ish drejtorit të UKT-s Tiran, Redi Molla. Si pas rjetit investigativ birn, vetëm gjatë vitit 2023, investimet për modernizimin e rjetit të ujësjelsave ishin në masën rreth 150 milion euro. Qëllimi i investimeve ka qenë reduktimi i rjedhjeve të lira apo duke instaluar matësa që pritej të sillnin reduktimin e derdhjeve të papaguara të konsumatorëve. Por, nëse u referohemi shifrave zyrtare, pavarësisht këtij mali me para të shpenzuar, efekti ka qenë pothuajse zero, madje humbjet në rjet kanë patur vetëm një rritje të pandjeshme. Raporti vjetor i entit regulator të ujit, një institucion në varësi direkte të qeverisë Edi Ramës, ka bërë me dije se vitin e kaluar në mbar vendin janë tërhequr nga natyra rreth 307 milion metër kub uj për të dërguar të konsumatorët, por nga këto vetëm 64% apo 196 milion metër katror kub uj kanë humbur në rjet pashkuar të konsumatori dhe vetëm pjesa tjetër e mbetur është paguar. Ndërkohë, në vitin 2022, humbjet rezultojnë të kenë qënë në masën 63.7%. Pra si pas vet eru, në varsin direkte të qeverisë Edi Ramës, uji i faturuar është shtuar me vetëm 0.3%, pavarësisht se janë shpenzuar plot 150 milion euro për modernizimin e rjetit të ujësjelësave. Peshën më të madhe, si kundër dije tashmë, në sistemin e ujësjelësave të vëndit, e ka Tirana, e cila përbën gjysmën e sektorit dhe ku humbjet rezultojnë për fatë keq në masën 60%. Tirana që sot paguan ujën 40% më shtrejt, po thahet për ujë, sepse rritja e çmimit nuk ka shkuar për investime në rjet dhe as për garantimin e ujit të pishëm 24 orë, por për të mbuluar abuzimet dhe keq menaxhimin e ujësjellës kanalizimeve. Prej datës 19 shtator 2023 jemi në pritje të llogaridhënies nga kryetari i bashkisë Erjon Veliaj dhe drejtori i UKT Elton Kacidhja, të cilët në shkelje të hapur të ligjit refuzojnë të bëjnë transparencë dhe të japin llogaridhënie sa i përket kërkesës zyrtare që Partia e Lirisë u ka dërguar lidhur me këtë çështje. Qytetarë nga 10 lagje të Tiranës ankohen pranë Partisë Lirisë se nuk furnizohen me ujë të pishëm prej ditësh, ndërkohë që në mjaft lagje të tjera uji mungon për më shumë se 20 orë. Problemi i mungesës së ujit në kryeqytet nuk është vetëm në periferi, por edhe në qendër të Tiranës. Uji, kjo nevojë bazike, po ndahet sot nga Erjon Veliaj me tallona njësoj si racionet e mishit në kohën e diktaturës. Ndonse Erjon Veliaj ishte ai i cili u premtoi banorëve të kryeqytetit se do të kishin ujë të pishëm 24 orë me cilësi korçe dhe çmim bathoreje. Ndërkohë, ujësjellësi i Durrësit vjon të mbetet kampion sa i përket humbjeve dhe sigurisht edhe ujit që furnizon banesat e qytetarëve. Në këtë bashki,
rezulton se 72% e ujit humbet papaguar. Kostoja e humbjeve është e stërmadhe veçanërisht në këtë bashki për shkak se për çdo litër ujë të paguar, ujësjellësi duhet të nxjerrë me pompa nga nëntoka 4 litra ujë, gjë që rrit akoma edhe më shumë koston për shkak të energjisë elektrike që duhet të paguhet. Ujësjellësi i Durrësit, sikundër e din tashmë të gjithë, është pallur një ndërmarrje në likuidim me mbi 160 milion euro borxhe dhe me një kapital negativ prej 30 milion euro. Në total, të gjithë taksa paguesit shqiptar rezultojnë të kenë paguar rreth 10.6 miliard lek për faturat e ujit dhe të kanalizimeve, ndërsa kompanit rezultojnë që të kenë konsumuar në total 13.5 miliard lek, ku humbjet paguen sigurisht nga qytetarët përmes sistemit të taksave. Është fakt që ujësjellësat prej vitesh po menaxhohen nga zyrtarët më të korruptuar të rilindjes. Dhe së fundmi, Redi Molla, ish drejtor i ujësjellës kanalizimeve Tiranë, u arrestua si pjesë e grupit të drejtorëve, të cilët siç edhe Partia e Lirisë i kishte akuzuar më herët, kishin krijuar kompaninë famoze 5D, nga e cila janë vjel para përmes tenderave të manipuluar nga Bashkia e Tiranës dhe nga ujësjellës kanalizime Tiranë në veçanti. Kompania 5D, e cila sipas prokurorisë rezulton në prononcime të tërthort të drejtorëve të Erion Veliajt, ka pasur të ardhura në masën 22 milion euro që nga themelimi në vitin 2016, pak muaj pra pasi Bashkinë e Tiranës e mori Erion Veliaj, i cili është ideatori dhe përfituesi direkt një incineratorit inekzistent të Tiranës, që fatkesisht po amnistohet nga SPAK dhe ende nuk është marrë i pandehur, edhe pse është faktuar me firmë dhe vulë si koka kryesore e grupit të strukturuar kriminal të aferës së incineratorve. Abuzimet maramendse me rritin e ujësjellësave në mbarvendin nga ana e rilindjes janë prova më e qartë se kur shteti shkrihet me partinë, i shndron ujësjellësat në ndërmarrje elektorale dhe ndaj ka vetëm vjedhje dhe abuzime të shfrenuara dhe as pak shërbime dhe as garantim të ujit të pishëm 24 orë për qytetarët. Ndaj edhe vitin e kaluar, Shqipëria u tha për ujit të pishëm sepse 150 milion euro nuk përfunduan për modernizimin e rjetit të ujësjellës kanalizimeve, por për të fryrë